Përshëndetje miqtë të televizionit Syri dhe të emisionit Bisedë, po takohemi edhe këtë premte bashkë sot me mua. E kam një mesafire shumë speciale. Do të diskutojmë pak më tepër rreth profesionit të gazetarisë edhe për sfidat që i ka profesioni i gazetarisë me një gazetare me një përvojë shumë vjeçare. Me mua në studio është Nora Gjuze. Nora, përshëndetje. Faleminderit shumë për ftesën gjithë këtu. Është kënaqësi me të pas në studio, përkundër që jemi pa shpesh në teren, po edhe unë do t'i mësoj disa gjëra më tepër rreth teje, po shpresoj sot gjatë kësaj bisede edhe do të flasim për shumë çka së bashku. Nora, e nisim fillimisht me karrierën tënde në fushën e gazetarisë, që dhone pa dasi informacion të ri sot që e ke nisë qysh në 2005. Po, e vërtit, atë legenda dhe njerë faleminderit shumë për ftesën. Gazetarin qysh e vogël e kum pas si dashni. Do të thotë, hala pa fillu parashkollorin, kam ditë me improvizu me mysafir në studio, me disa letra të vogla, kom njësë me improvizu ato storjet, kronikat, të cilat tash i bojmë në formën profesionale, po qysh si e vogël e kum pa vetën që do të thotë, gazetaria është ajo që nështë në të ardhmen kome e praktiku, kome pas edhe si profesion, e që tashmë po, e kom realizu. Pikrisht është viti 2005, kur kom fillu në Radio Prizren, pa një shkollim adekuat për gazetarin, po aty janë hapat e parë të mi si moderatore, pra e emisioneve, atëre kemi pas, emisione, thirje telefonike me dëgjuz, dhe më thonë, qysh radio ka funksionu atëre, edhe nuk e kam ndërprej, deri në vitin 2018, kur vetëse u kyqa dhe në radio-televizionin publik të Kosovës si gazetare, po që radio, do të thotë, është ajo dashnia e parë e profesionit e gazetarisë edhe nuk ka qenë brenga qysh kemi me u dokë për para ekranit. Pavarësisht që sfidat paka shumë, pra, kanë qenë të njëta dhe tash që e shë, pra, janë të njëta. Është pikrisht, pra, ky vit ku kam bo kthesën e parë, pavarësisht përfundimit të fakultetit edukimit për gjuhë dhe letërsia angleze, në vitin 2007-2008, pra studimet akademike, kur kam përfundu, për shkak të mos pasjes e mundësis për me vazhdu studimet për në gazetari, për shkak të sfidave të ndryshme, qoftë ekonomike, qoftë edhe ato logistike për Prizrenit me utnu Prishtin, ose me qëndru kretë kohën Prishtin, me përfundu, pra, fakultetin e gazetaris, por që kam përbalu edhe me një farë forme, pra, qështojmë në nëngjuhën e poplit e përbiva, mos me përfundu një fakultet gazetari, por që përvoja në këtë fakt, pra në këtë stadi ka bod vetën që sepse terenit ka lit edhe terenit tim son shumë gjana pra në profesionin e gazetaris, por që më pas gjatë kyqjes në RTK kam pa jo dëshira për etje, për me ditë ma tepër për gazetarin edhe në aspektin akademik, më ka bod që me fillu edhe një fakultet të dytë pra studimet për në gazetari, kam përfundu bachelorin, edhe që tashmë jam në studimet master, pikrisht për komunikim masive dhe gazetari. Super një rrugëtim këgja interesant, dhe zakonisht gazetaria është një prej punëve që mund është me kry edhe pas studiu drejtimin e gazetarisë, si që the dhe ti tereni është ai që t'ka lite dhe t'formësën për me kry punën e gazetarit si duhet. A e mbën mend herë në parë kur ke qenë radio, në Radio Prizrenin momentin, a e kujtan? E kujtoj momentin, i kujtoj ato emocionit e parë, ndoshta gjithë shka një jetë mu i me harru, po emocionin e parë në radio asë njëherë, sepse gjithmonë është dashtë me pas kontaktin me teknikun. Edhe tekniku ka qenaj që ta ka dhonë shtytjen, nështë ati ka dhonë leksionet e para, se qysh duhet më komë, përshkak se nuk e pas nështë ta shumë një uri, qysh funksionon. Pavarësisht asaj që për një periud, dhe të thotë kemi marë modele dhe kemi pa praktikën prej gazetarve të tjertë, të cilit kanë pas emisionit të ndryshme me rëndësi pak ma të madhe, dhe të thotë se përgjithsia në radio në atë ku ka qenë pak ma e madhe varësisht prej emisionit që e ke pas, informacionin të cilin e transmiton,
Pra, ka qëndru gjithmonë te rëndësia e informacionit edhe emisionit të cilin e ki pas. E në këtë rast, unë për një ku të shkurt kam pas e si po funksionon, pra në praktik, edhe nuk ka zgjatë shumë, kam hy vet në moderim në drejtim të një emisioni në atë ku, edhe që emocionit e para kanë qenë të hatashme. Ajo frika se sa po gabon, ajo frika se sa kime pas komunikimin me teknikun, që fillotash, ndalotash, e kemi këta me bukështu, dhe më thona e ka qenë dimesa e parë. Emocionit pra kanë qenë sa të mira që po fillon një pun të cilën ti e shes si dëshirë për me realizu, për me jetësu andrën tënde, po të njëjtën kohë dhe bara e përgjithsisë ka qenë shumë e madhe për shkak se në momentin që ti nështa ke gabu me një diçka, ose data, ose dita, ose ditën e mirë, ose natën e mirë, këto në atë kohë, ato kanë qenë sfidat e vogla, po që fal bashkëpunimit me stafin, fal bashkëpunimit me udhëhecit e radios, gjithmonë ka qenë ai komunikimi në mes nesh që do të thotë me kalimin e kohës fillon adaptohesh, edhe pse e din pra si gazetare në secilin emision, në secilin transmitim emocionet në 5 sekundat e parë gjithmonë janë, edhe unë them që nështa pa i pas ato emocione nuk të ban pak me u kun gazetar edhe me pas atë përgjithsin që duhemi me pas si gazetar. Kjo hapja është pak e si kleqme se mandej gjithmonë, ato 5 minutat e pare, është edhe në leksionit në fakultet, kur i kemi marë, shumë profesorë atë ishin që, do më thonë, këto 5 minutat e pare, ose 5 sekundat e pare janë emocionit, të cilët ti ndoshta me menagjim të emocionit nuk duhesh me shprej të publiku, ose nuk e transmiton të publiku, por që gjakftofsia më ndeshkane e regulot edhe adaptohesh me skenën, adaptohesh me publikun, edhe adaptohesh me letrën të cilin e ki për para, por që unë gjithmonë e kam pas të lashe me pas një letër për para dhe me ledzu, sepse gabimet e mija matë më dhaja ndodhin kur unë e duhet me ledzu një fjallim ose me pas një letër, kështu që gjithmonë e thamë, nëse doni me mqit mu ketë si gazetare, veç mundesh me ma dhoni letre dhe më thonë, Nora, ledzoje këta, se qështu duhet më konë, jo, mjaftën me ma të regu konceptin, e asaj qka duhet me thonë, ose me transmitu të publiku, ma ndje unë e përpiloj në njërën teme, po gjithmonë të e respektu etikën e cila, pra, na si gazetar, e dim tashmë dhe e dim qështu duhet me u respektu. Në cishme ma rritë informacioni ashtu si shduhet tek publiku, formën e zgjedhte. Unë me letër ga boj gjen. Të kuptoj shumë mirë në këtë aspekt. Unë me letër ka bojë kështu që është një farë presioni kërë ke letërën për para. Po, për shkak se gjithmonë duesh me pas vëmendin nështë atë fjalimi për pavarësisht asaj të protokollit që duesh me respektu, pavarësisht asaj. Po, momentin që duesh me pas koncentrimin edhe të letra, po edhe me transmitu informacionin, onë që të dy atë njëtën kusë më një bukë, shu që ma mirë lem pa letër se vetë di që ka kome thonë më sru përzi. Ja ke dojlë dhe qëta, shu që mirë është. Po, ma ndej si ndodhe ka përcimi prej radios në televizionin publik në RTK? Po, pa fillu, unë vetë se isha në radio dhe kam po, do thot, është kolegu Lindri Qeli, a i cili para me ka qenë në emision të redaksisë e komunitetit egyptian, në atë ku ka qenë spektri egyptian, edhe që Lindriti për 3 vite e ka zhvillu, pra, emisionin, dhe më pas emisioni, pra, ka stopu për një ku, diri sa ka marë ofertën për do të thotë në emisionin e komunitetit egyptian në televizionin publik të Kosovës, në atë ku dhe ndoshta me shumë dilema kam pranu fillimisht për me qenë gazetare, moderatore e emisionit për shkak se pavarësisht që i takoj një komuniteti, nuk kam pas shumë një uri për jetën e komunitetit në thelb, do të thëtë në raj, sepse sa për syve faqe kam dit, por sfidat reale, sfidat me cilat pjesarët e komunitetit balafaqon nuk i kam pas shumë, për shkak se në Radio Prizren jam marë pra me temat të përgjithshme, pra edhe të shqiptarve, por edhe të pjesarëve të komuniteteve. Por që në thelb, për pjesarët e komunitetit nuk kam jetesën e të në sfidat e përgjeshme nuk kam pas një uri edhe këtu ka qenë
Do më thonë, dilema se sa ka me mujtë me arrit, me i trajtu, ashtu qysh është jetesa e tyre. Por që këtu një nimes të madhe më ka dhënë edhe redaktorja e emisionit, pra e cila vazhdon të jetë redaktore Rabisha Muaxhiri, por në të njëjtën kohë pranonën profesionale, por në të njëjtën kohë nimes të madhe ka marrë shumë edhe prej kolegut Lindrit Çeli, i cili pra në çdo diskutim ose në çdo trajtim të temës, unë njëherë pa u konsultu me Lindritin nuk kam pas. Dhe në këtë periud e por se sa është e vështir me e trajtu veç tematikën për komunitetin. Për shkak se tema fillon e shterët, terenin është anëse në radio kam pas për shqiptart, tema ka pas çdo ditë, problematika ka pas çdo ditë, edhe trajtimi i temave ka qenë pra në kontekstin e përgjithshëm. Ndërsa, kur kam hy në RTK, këtu ka qenë sfida, për shkak se aty e kam pas se sa ngurojnë pjesëtarët e komuniteteve për me u deklaru, aty e kam pas se sa ngurojnë pjesëtarët e komuniteteve me ta dhonë besimin që ti ke me e trajtu temën në të në mënyrën që shështë, edhe ka qenë dilema aty në momentin kër e kam pas që një gru tashmë është po kontakton me ta. Sidomos gratë nuk kanë pranu as njëherë me të dhoni intervist, me dalë për para kamerave, ka qenë tabuja në atë ko, po mënoj në fillimet e mija të RTK-s, për një moment me ndoj shako me mujtë mija dalë në kry me realizu emisionin, për një moment kom menu që ndoshta është mirë me u largu, por që kure kom pa nivelin e komunikimit se që shduna une me e pas, atëre kom ra me një shkallë pak ma poshtë dhe e kom kuptu që komunikimi dhe dialogu në formën që ata e kuptojnë është mjeti i vetëm apo është mekanizmi i vetëm që duesh me e përdor për me mujt me nxer informacione dhe për me mujt me e transmitu besimin të ata që ti aty je si një gazetare, je si një gru për me e qitë në pa një problematik ose një tem që ata nuk pëmunën me i dalë në kry për me mujt me e përfitu ndështë një ndihmes apo një zhidhe të problemit të të në. Me u dëgju zoni i të në për institucionet? Pikrisht u konë kjo ndështëta sfida, përshkak se qysh pra asaj kohë, unë nështëta kom shpresu që kom e mujtë me transmitu informacionin qashtu, që realisht po, dhe thët qashtu që shukon informacioni e kom transmitu, po nështëta pritëshmerit e mi, a jonë konë shumë atë mdhaja për me u dëgju zoni, për mes formave të komunikimit edhe formës të transmitimit pra të emisionit, por që mandi kom arrit me pa dhe këtë mekanizmin institucional që jo gjithëherë është izbatueshëm, pavarësisht asaj se që ka shkruhet një letër. Por, me kalimin e kohës, ka pas raste dhe sukseset të emisionit që... Edhe desha me të pytë, si eshe rolin tëndë në gjithë këto vite në përmirësimin e jetës e komunitetit egyptiane dhe promovimin e të drejtave të tyre. Si eshe ti rolin tëndë si gazetare dhe të ekipës juaj, pasi që përbët kohë gjatë që punon edhe merësh specifikisht me të drejtat e komuniteteve për mes storjeve që i realizan, emisioneve që i realizan? Po, është pikrisht që kjo që nëherë unë po e përzijat ndjenjen e profesionit me anën emocionale, përshkak se të them drejten, unë e kom vu një parem të vetja që mos të shkoj nështë edhe veç të storjet e suksesit, apo veç të promovimi, apo veç të paracitemi si viktim, por që realiteti po ta imponon, përshkak se jeta e pjesëtarëve të komunitetit egjiptian po vazhdon të jetë e vështirë, sfidat po vazhdojnë të jenë të njëjta. Bile javë më parë e realizova emisionin për fenomenin e braktisjes së shkollimit edhe që te komuniteti egjiptian ka dalë një përqindje e madhe pra prej vitit, ishte vendokët prej vitit 2020 deri në vitin 2023 ose më herët ishte të realisht nuk pëm kujtot sepse me numra jam keq. Braktisja pra përqindja ishte dikun 23% e fëmijëve të komunitetit egjiptian të cilit pra po braktisin shkollimin. Kjo përshkak të fenomeneve të ndryshme.
jo për shkak të fenomenit të lëmushës që ata nuk po dojnë me vazhdu shkollimin, sepse po jenë këto paragjykimet, po jenë këto stereotipet që fëmijët e komunitetit ose komuniteteve Roma Shkali Egjiptian po braktisin shkollimin për shkak se po preferojnë ma tepër me najtë për me kërku në rrugë lëmushën. Jo, realiteti është krejtësisht ndryshe, është fenomeni i diskriminimit që fëmijët në shkolla pra pikrisht pre aty po fillon diskriminimi dhe pre aty po fillon që ky fenomen të jetë shumë prezent në përshkollat të Kosovës. Unë punën time më shumë e bëj pra në komunën e Gjakovës, për shkak se komuniteti egjiptian me numër më të madh është në komunën e Gjakovës, e përfshim edhe komunën e Pejës, Istogut, Deçanit, Klinës, ndërsa në Prizren kom pas raste të cilat edhe vetë si tema i kam trajtu në emisionin që ka ndasi të fëmive pre vetë stafit pra të arsimtarve, vetë stafit të shkollës, ata që e bëjnë në ndasin. Edhe këtu, kur ti në një institucion, e sheti si gazetare në një institucion që duhet edhe thirët për mos diskriminim, barabartësit ketë, atëre unë nuk po më me e kuptu ku është thelbi gjithasaj, gjithati bagazhi akademik që ata dojnë me e transmitu të fëmit për me pa ndasin. Momentin që fëmit e shojnë ndasin, atëre ata rriten me atë, ushqehen me atë ndasin që duhet me e bo. Mu ma te për më dhem fakti, kur shof fmi të pjestarve të komunitetit, qysh sulmon nga pjestarët, nga fmi tjerë të mazhorancës, do më thonë me përqeshtje, me diskriminim, me paragjykim, qoft nga forma, nga ngjyra e trupit, qoft nga veshja të cilën ata nuk e kanë shumë të mirë. Do thotë Norti nuk është të zbutur diskriminimin? Unë realisht jo, pavarësisht fushatave të ndryshme që është bu, pavarësisht projekteve të ndryshme që organizatat jo qeveritare kam pas, qoft në parandalimin e këtyne fenomeneve, diskriminimit, apo qoft në trajtimin e temave që qysh nuk duhet me u braktis shkollimi, apo martesat e hershme që janë të pjesartë e komuniteteve, por që ndonjëherë edhe këto projektet, ose jo në bu për sy e faqe, ose kam pas veç interes sa për me e zbatu, me i marë disa persona, disa tri të cilët nuk janë kon adekuat, që unë shpesher kom thonë që është mirë që këto, kur realizohen këto projekte, kur fitohen këto projekte, mos të mirën veç pjesartë e komuniteteve, sepse na e dim që është me u diskriminu, sepse na e dim kur neve nuk na zbatohet një drejt, kur nuk e kemi një drejt qoftë kur shkojmë në institucionet shëndetësore apo arsimore, na e dim që dhe më thonë atakomim ato, po hajde ti marim edhe tri të shqiptar, ti ju tregojmë edhe atyne që kjo është forma që nuk duhet me u realizu, që kjo është forma që nuk duhet me ataku dikën tjetër përveç se është pak ndryshe prej të jemë një ngjyrë ose nuk qëndron mirë me kushtet socioekonomike, mos ta bëjmë këtë ndasi sepse kjo është po është ajo që prej këtu po fillon kret problematika. Dhe momentin kur unë edhe ti e vumë një morë në mes, atëre nuk kemi pra qysh me hecë në atë dyat për para për shkak se ti më shenë ndryshe, edhe unë e ndina inferiore karshiteje, për shkak se ti e shumë analtë se unë. Qka faktikisht nuk qëndran, veç paragjykime? Po qëto është pikrish, do me thonë që paragjykimet veç po forcohen këtë rast, edhe unë kam bo pytje kove të fundit, kam thonë, pavarësisht që në projekteve që jam bo, fushatat sensibilizuse, pavarësisht kuadrove, të pjestarve të komuniteteve që kanë dalë, kanë folë shumë, kanë promovu projekte të ndryshme, pse nuk e kemi një rezultat shumë matë mirë. Pse nuk e kemi? Atëre duhet me pa pra ku kanë gjecë, ku është qalimi. Duhet me ndrumë mënyrën. Atëre pra, është faktike që duhet me i involvu edhe njerës të tjerë, prej shqiptarve edhe me e transmitu kret këtë informacion, me i transmitu kret qëto paragjykime që ata i kanë të pjesarët e komuniteteve dhe me i tregu që nuk është kjo forma e duhun. Do të thotë, këto ka një rol shumë të rëndësishëm edhe efekti i realizimit apo implementimit të projekteve, sepse nuk shkon më veç duke i dhonë dreka, darka, në ndihmesat, ndryshme, pako ushqimore të pjesarët e komuniteteve, po duesh me të regu se saj rëndësishëm është edhe aktivizmi e të në, pavarësisht gjendje sociale e ekonomike që e kam, pavarësisht shkollimit, sepse ti si një kuadër ingritun e i pjesarëve të komunitetit,
arin me transmitu qatë informacion, arin edhe me tregu se sa i rëndësishëm është arsimimi, se sa i rëndësishëm është arsimimi për qëndrueshmëri në jetë, për një stabilitet financiar, pavarësisht sfidave që i ki, pavarësisht demotivimi që mundesh me i pas, prej të tjerve, duhesh me qenë pak ma këmbgulës për me mujtë, me arritë, sepse në momentin që unë e kam një qëndrueshmëri në shoqëni kosovare, në momentin që unë e kam një qëndrueshmëri në integrimin tem, si gru e komunitetit, pa tjetër që kom e transmitu atë informacion edhe të fëmitemi, edhe të familia, edhe të rrethi shoqënor, që janë pjesarë të komunitetit, po që në anën tjetër e the edhe para gjykimit që edhe pjesarë të komunitetit kanë shkollim, din me këmgull, edhe kanë vetbesimin në vete, pavarësisht që vetbesimin... Ti vetjevesh një prej shembujve të mirë në këtë aspekt. Pavarësisht që ti vetbesimin e merë prej tjerve, nështë ta mundet me kriju pak si klishe ose mos me qëndru, po ne vetbesimin e marim prej tjerve, sepse në momentin kur unë ty të motivoj, kur unë ty të shty për para, atëre ti kime mpa mu si motiv, kime mpa si kra, kime mpa si mbështetje të ke fundit, edhe kime mpa si një derë që nesër mas nesër kime mujtë më ullë me mua dhe me e folë një problematik tonën që unë si gazetare edhe me trajtu temën në kontekstin e suksesit, po edhe në kontekstin e sfidave që trit e komuniteteve. Nështë ashtë pikrisht që tu kë demotivimi që COVID fundit shumë organizata jo qeveritare kam probleme me pjesëmarrës për me qenë të rinjeve, për me qenë pjesë e projektit të tyne, sepse dhe ata jo në lodhë, më e kam po që nuk për kanë efekt gjitha këto projekte, pavarësisht atyne që është bo, sepse në realitet, në momentin kur del për atyne katër mureve të ati projekti që po implementuat, në momentin kur aj për del për shkeli jashtë, është pra jonë këto termet pejorative të cilat ata e njën, për shembull unë çdo ditë një fjalën ma gjupë, unë që të ditë e një fjallën gabel, edhe tashmo jena lodhmo të i tregu të tjerve që këto janë terme pejorative, janë terme ofenduse që po përdorën në gjithë dit, por që nuk po mundesh me e thy, po hajde të parandalojmë, po qysh me e parandalu, po mere dhe të tjerët, tregoj edhe të tjerve që nuk janë këto terme të duna. Është pikrisht pra qëto qalimi, komunikimi i mes qëtune organizatave, jo qeveritare, ndështëta me personat të duhun, edhe jo veç me kufizu, sepse vetë na po kufizomi veç të i marë pjesëtar të komuniteteve, trite komuniteteve, hajde po e zhvillojmë një projekt veç me ata, po jo, mësë më thirë mu, se on e di qysh para gjykona, on e di qysh me qka përbalna në përdishmërin të eme, po hajde ti marim edhe disa tjerë. Këtu, mande ndështëta isha lidhe dhe ta jo forma që shpesher edhe gazetarë shqiptarë në trajtimin e temave për pjesëtarët e komuniteteve kam pas më herët shumë ndështë atë termin jo të duhuna, për shambull akronimi RAE, i cili është antikushtetus, për shkak se nuk janë, dhe më thë nuk është një komuniteti vetëm, kur thojnë komuniteti RAE, jo, komunitetet, RAE, mashkali egyptian, dhe thotë është kjo... Bile stash vonë, kjo që është ka qenë shumë vonë, është mësu edhe ka fillu me undryshu prej gazetarëve, bile edhe me përvoj të madhe, se është keq kuptu si... Po, për shkak se pikrisht këta gazetarë kanë qenë shumë komunikus, kanë qenë shumë bashkëpunus me gazetarë të komuniteteve, edhe këtu e kom pa atë ndryshimin, këtu e kom pa atë që do të thot, ka nevoj për informacione, sepse ti nëse je gazetare, pra shqiptare, shumë a mirë mund është me marë informacionin prej meje si pjesare e komunitetit, sepse e di qka të transmitoj, nuk ta devjoj informacionin dhe nuk t'jap, do më thonë, ato të dhënat të cilat munën me ndryshu ose me qalu informacionin me ta vutu një perë dhe të zezë dhe mos me dit ka me u orientu. Është pikrish, do më thonë, këtu qaj bashkëpunimi që kove të fundit kemi shumë përmisim në aspektin gazetaresk të trajtimit të temave kur bëhet fjalë për pjesëtarët e komuniteteve nga ana e gazetarëve shqiptar. Rasti i fundit më ka ardhur shumë mirë kur fatkeqësisht pra vdekja e vajzës 4-vjeçare në Gjakov. Mu më ka ardhur shumë mirë kur gazetarët shqiptarë më kanë kontaktu edhe e kanë lyp saktësisht identitetin e familjes të vajzës, do më thonë cilës përkatësi i takon edhe më kanë pytë se qysh duhet me ju referu.
edhe numri i kontaktit. Do të thotë që ky bashkëpunimi ty të bën me kuptu që trajtimi i temave të komuniteteve në përgjithësi nga ana e gazetarëve shqiptar po bëhet në formën e duhur. Edhe nuk po bëhet veç sa për sy e faqe apo veç me e plotësuat kuotën që duhet për shembull ndonjëherë edhe me i trajtu rastet e pjesëtarëve të komuniteteve. Koqa rëndësishme kjo sepse mediat tash e din fuqinë që ka media dhe është mirë që ajo që pasqyrohet me qenë sa më saktë. Kështu që kjo që po thu ti është me vërtet lajmi mirë se ekziston bashkëpunimi edhe ju jepet hapësira duhur edhe komuniteteve në përgjithësi në media. Duke ditë që gjithçka sot sillet rreth telefonit, rrjeteve sociale edhe krejt mediave që... Realisht, secili prej neve sot është një gazetar, realisht edhe një qytetar i thjesht, për që ato, në herë thamë edhe kjo gazetaria qytetare është shumë aktive në këtë rast, sepse kërkush nuk nguron sot prej qytetarve me publiku një lajmë në momentin kër e shre pra një ngjarje që ka ndodhë, dikun një aksident, nështë një mos trajtimi duhun të problematikave të tëne, kjo fal edhe bashkëpunimi që qytetarët e kanë me një gazetar, me një media, sepse e din që tashmë media si fuqi e katërt, si pushteti i katërt që jemi, gjithmonë trajtohet edhe miret për parasysh. Pavarësisht, ndoshta ati paragjykimi që edhe disa e kanë paragjykimin për neve si ndoshta jo mos trajtim të duhun të temave, po kjo është, domethënë krejtësisht një temë tjetër që edhe vetë na gazetarët jemi në luftë me ato që me trajtu një temë që ashtu që duhet edhe mos me dalë prej binarëve të asaj që na thiremi pra në respektimin e etikës mediale apo etikës të gazetarisë. Pra, këtu pak a shumë ta ndihmon kur një qytetar ta dërgon një informacion, ta dërgon një fotografi, ti jep disa të dhonuna, por që si gazetar, pra e dim që gjithmonë kemi pikpyetje edhe pa e verifikuat rast, pa i marrë gjitha burimet e duhuna, pa i marrë gjitha palët, nuk mundemi me e transmetu, publiku gjithmonë duhet me e ditë këta, por që emocionin këtë rast përzihet, për shkak se atakosh çdo ditë me rastet në ndjeshme. Edhe jo gjithherë mundesh me e zhduk apo me anashkalu anën njerëzore. Po flasi gazetare komunitetit egjiptian, kam raste sociale në shumicën e kohës, edhe që shumë pak përmbahësh prej asaj, sepse... Të ndodhë më lidhë emocionalisht. Ndodhë, pavarësisht që ti mundohësh me kry punën në aspektin profesional, por momentin kur ti e sheh gjatë intervistës që një krye familjare ose krye familjari po thot që shumicën e kohës nuk kemi bukë me ongër, ose që e mbledhim bukën në për kontinjer, ose që shumicën e kohës na qëndrojmë në qëtë kontinjer, këto do thot nuk kemi shpia pik, nuk kemi bukë me ongër, bukën ma shumë e hajmë thot, kjo pa tjetër që është shumë e vështirë me përmbajti vetën, edhe për një moment shtangesh edhe nuk e din mande qysh mi u të qasë, më ka ndodhë në herë që e kom haru edhe pytjen tjetër në trajtimin e këtyne rasteve sociale. A ke ndonjë storje kështu që suksesi, si me thonë, që storja jote ka pas qash ndikim so që jesh përfundu shpia dikujt ose diçka të ngjajshme? Po, ka pas, po që na nuk preferojmë asnjëherë me i bu, do të thotë, këto i flasim në kontekstin e përditshëm. Këto i flasim në kontekstin... Po, të bënë ndi mirë, a ndihesh e përmbushur, kur është që ndihesh që ke bu diçka për... Kjo është pikrisht arsyeja, sepse tash unë e kam kriju mo atë lidhjen me pjesëtarët e komunitetit egjiptian, bile shumë mitësor është momentin kur këm fillu për herë të parë me trajtu tematikën, problematikën në lagjën Ali Ibra në koloni, më kam thonë kime pas shumë fështirë me depërtu në brendësi të lagjës, përshkak janë shumë agresiv, përshkak se nuk pranojnë me hi në geton e të në. Tash me shku aty, në momentin kur zbres për e veturës gjithë se cilit afrot në formën mitësore, sepse e din që përshkon për problematikën e tëne, edhe nuk është që shkon veç njëherë.
të thot e bën një cikl të emisioneve të trajtimit të problemit të tëne për me arrit, dhe thot atë që ti për shembull don me trajtu në tim. Ka qenë shumë e çuditshme, sepse për shkak të presionit, pavarësisht që ka qenë e planifikume të largohet deponia prej aty, por unë e pata praktiku që çdo javë me shku në Ali Ibra dhe me pasit që ka pëndodh edhe në transmitimin e cikleve të emisionit. Gjithmonë e kom më paracit edhe e kemi përfundu prani, e kemi realizu një presion institucional te komuna edhe te udhëhecit e pjesarëve të komunitetit egjiptian, që me vazhdu pak ma tepër me i dhonë zorë, kushtimisht po thamë kështu, me i dhonë zorë që me largu deponin, sepse jeta pjesarve të komunitetit aty vërtet është e shtirë, edhe tash shpesher kur shkoj banorë thonë që je gazetaria e vetme ose dikon tjetër prej ekipës që e kam thonë, ja transmitojnë ekipës që Nora vjen çdo javë këtu edhe kjo është e vetmja që na viziton, do thotë vazhdimisht i vizitoj, pavarësisht sa ka diçka të re apo nuk ka të re, por kontakti me pjesëtarët e komunitetit i vazhdueshëm, javor që është, ty të bën me kriju qatë besimin, me qenë ti si një urlidhse, qaj takimi yt, me qenë një urlidhse bashkë me ta që me kriju besimin, kontaktin e përditshëm, edhe me dhonë sigurinë që këtu jam, do më thonë, për një kohë gjatë, nuk jam veç për një trajtim të temave. Një storie edhe me... Një storie edhe gjithë shka përfundoj. Po, pra, deri të zgjidhja problemit, unë do t'jem këtu, edhe kjo është më rëndësi për atë arsye edhe kështu fillon edhe krijohet besimi edhe... E që unë realisht e kom arrit, me pjesëtarët e komunitetit, këtu qëndroj shumë mirë, e kom arrit këtë kontakt, këtë komunikim. Kjo është, dhe më thonë, gjithmonë qysh unë e kom pa që duhet me komuniku me ta, edhe qëto aftësit e komunikimit, që unë i që majtë e vetja, tu dosh mu kalëzu më modet. Jo, heq më së kalëzu. Po kom arrit me kriju, edhe këtu, dhe më thonë, është ai plusi që unë e kom, edhe momentin kër e kanë një problematik, nuk ngurojnë, me thirë Norë në telefon, me thonë, Norë, ka fillu një rrugë me undreq, po ka mit, në gjys, apo vjen javën tjetër, u kry, aty jëm të urkurë. Norë, që ka kënë plan me bo tash e tutje, a planifikohen me umar me gazetari edhe gjatë, edhe pse di me dhonë edhe ti, që gazetarin është e pamundshme me ndo prej vetës, edhe nëse nuk je non-stop duke umar, keme pas pjesë vetës, në një mënyra tjetërën kemë omar me ta. Qëka planifikojnë nërë? E vërtit, tash edhe gjenë, kështu, dhe më thonë, ponisna prej vetës e që është edhe të tirë momentin kur del jashtë nuk shë normal, shë me synin e gazetarës. Dhe thotë, një parregullësi me njëre shë me synin e gazetarës, kështu që po menoj që kjo ka me vazhdu me më shështë nuk kretë jetën. Për momentin, jam në studimet master, pras qëshet se i ka në komunikim masiv dhe gazetari, po mendoj me i përfundu, edhe një vetëm kam betë. Televizioni dënë diçka të rejë. Gazetaria dënë, do të thotë, diçka pak më inovative, por që falë zotit, unë jam gazetare e terenit, edhe nuk besoj që edhe për një ku kome mujtë me lonë, kome vazhdu me qenë gazetare, qoftë, dhe të që aty ku jam për momentin, sepse shumë herë më ka thonë, pse po e kufizon vetën vetëm me temat, pra duke qenë gazetare e komunitetit. Po besom që shumë ashtirë është nukon gazetare e një redaksie të komunitetit, sepse sësame qenë gazetare e temave të përgjithshme, sepse shumë legjin dhe në temat e përgjithshme. Ndërsa, me qenë pjesëtare komunitetit edhe gazetare pjesëtare, me përfacu një kategori e cila jo gjithherë është e përfacu me denjë, është shumë avështirë, sepse tematikat janë shumë nëzoshme me i trajtu, forma që ti e trajton qatë tematik, duhet me pasë shumë kujdes, që për e transmiton, sepse jo gjdoherë mund është me paracit anën pozitive, sepse më tepër ka anë negative, edhe në momentin kër e transmiton emisionin ose storjen, thu që ndështa tu e trajtu rastet sociale, kime mujt me i forcu hala më tepër para gjykimet që mazhoranca i ka për pjesëtarët e komunitetit, po jo, do thot
këto tema gjithmonë trajtohen propre onës tam si gazetare në kontekstin që duhet një mbështetje edhe për këta. Kështu që Nora ka me vazhdu me qenë pjesëtare e gazetarëve, dhe më thënë, edhe për një kohë të gjatë, tash nuk e dim të ardhme ndoshta, po mendimi edhe vendimi jam është për me qenë gazetare edhe për një kohë të caktume. Nora, për mu ishte knaci që të pata në studio, po mendoj që je një shembull i mirë, jo vetëm për pjesëtarët e komunitetit, po je një shembull i mirë që duhet ndjek qysh me këmgurin që ato që ti dënë me e bo, që ato që ti e ke ndër. Kështu që po të falenderoj shumë që ishe pjesë e misionit Bisedë. Faleminderit shumë për ftesën, Genta. Knaci. Mirë të dashur, këtu po përmbyllim me misionin për ditën e sotme, po shpresoj që ju ka pëlqyer biseda e ne shihemi sërish të hënën. Tung tung.